në linjë të drejtë për drejtë. Idro, të përshëndes, faleminderi shumë për kohën. Derisa, Idro, para se të trajtojmë këtë qëndrim të Gjermanisë, duat ju pyesë për një çështje e cila duket se është më ngjeshme sa i përket aspektit të sigurisë që ka të bëjë me informacionet, se me urdhër të presidentit serb Aleksandar Vučić, ushtria serbe është në nivel gatishmërie. Cilat janë informacionet? Po, në fakt, kjo është lajmi që ka përshkruar sot gjithë ditën e këtu në Serbi, si pas Ministrisë Punëve të Brendshme, dyshohet që dy dronë të panjohur tashmë të paktën për autoritetet e Serbisë, si shtuhet, kanë fluturuar dhe kanë vëzhguar bazat ushtarake në Rashk dhe në pjesën e jugut të Serbisë, të cilat ndodhen në kufi me Kosovën dhe si pas Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe sipas presidencës, presidenti Aleksandar Vučić në cilësinë e komandantit të përgjithshëm ka dhënë urdhër që të ngrihen avionet ushtarak MiG-29, të cilat kanë fluturuar rreth kufirit me Kosovën dhe sipas tyre në momentin kur avionet janë ngritur në hapësirë, këta dron janë zhdukur pra dhe kanë qenë duke vëzhguar bazat ushtarake të Serbisë dhe vizit e ushtrisë së Serbisë. Më njëherë pas kësaj ngjarje në Rashk ka shkuar ministri i ri i mbrojtjes, i cili ka thënë që Serbia ka një ushtri mjaft të fuqishme dhe në gjendje gatishmërie për të reaguar kundër çdo kujt që e sulmon këtë shtet. Por kjo vjen pikërisht edhe në ditën kur po flasim pra për targat dhe për marrëveshjen për zbatimin e saj në Kosovë, për qërtimin e atyre që kanë targa me akronimet KM dhe shumë reagimet e tjera që kanë ardhur lidhur me këtë. Sa janë serioze gjithë këto sinjalet, cilat sa po na i the në këtë raportim të drejt për drejt prej Beogradit? Në varësi prej asaj se çfarë do të thuaj në fakt nga ana e zyrtarëve edhe të ndërkombëtar, sidomos do duhet pritur një përgjigje ndoshta nga KFOR-i në Kosovë dhe nga NATO nëse ka pasur ndonjë lëvizje të tillë në kufirin Kosovë-Serbi, por këto janë akuza mjaft serioze që dikush po spionon, nuk dihet, nuk është thënë as në Serbi se nga cili vend janë këto apo çfarë lloji, por faktis që ka dhënë një urdhër presidenti i Serbisë për gjendje gatishmërie të ushtrisë në përgjithësi, por edhe për shkak të situatës që konsiderohet se është krijuar në Kosovë, fakti që fluturojnë migët dhe përmendet dronet, atëherë do duhej të merrej mjaft seriozisht se pse është kjo gjë dhe sa ka të vërtetë këto, por sigurisht që NATO do të mund ta thotë besoj në një reakje më të saktë se çfarë ka ndodhur dhe nëse ka indicje se kjo ngjarje është e vërtetë. Idro, ju paralajmëruat, pra na treguat se kishte edhe një kundërpërgjigje shtetit të Serbisë me avionet luftarak MiG-29 dhe a ka informacione nëse ushtria serbe po e manë në vëzhgim, sidomos pjesën e kufirit me Kosovën aktualisht apo jo? Sigurisht që do tjetë aktive nga ajo që pash dhe që lexova nga njoftimet e Ministrisë së Punëve të Brendshme, ka pasur një reviz, si quhet në termin ushtarak, një rishikim i gjendjes së përgjithshme të forcave të Serbisë dhe të kazermave atje, fakti që ka shkuar ministri më njëherë aty për ta parë gatishmërinë e ushtrisë tregon që ka një gatishmëri në përgjithësi, edhe pse ka pas deklarata dhe nga zyrtarët politikan që kanë lidhur ngjarjet në Kosovë dhe gatishmërinë e ushtrisë atje për shkak se nuk i besohet siç është thënë autoriteteve në Kosovë nëse do të futen më shumë në veri apo nëse do të ketë ndonjë incident më të madh, por gjithsesi është ngritur në një nivel tjetër sepse kur bëhet fjalë për dron ushtarak dhe për avion siç janë avionet luftarak MiG-29, atëherë situata
paktën me këto deklarime është mjaft shumë më serioze se sa që mund të thuhet se shihet nga jashtë. Sigurisht që ka një mobilizim të përgjithshëm për ta parë se çfarë ka ndodhur. Do duhej në të vërtetët që të pritet të shihet ndonjë reagim ndërkombëtar lidhur me këtë ngjarje, për shkak se akuzat e tilla nuk janë drejtuar kryeput nga Kosova, por gjithsesi fakti që një gjë e tillë ndodh, një urdhër i tillë ndodh për gjendje gatishmërie dhe për të ngritur avionet luftarak, atëherë i takon edhe KFOR-it në Kosovë që të thotë ndonjë gjë rreth kësaj çështje, për faktin që e kontrollon një pjesë të madhe të rripit kufitar që ndodhet me Serbinë. Idro, kjo çështja gatishmëria e ushtrisë mos ka qenë rastisht edhe temë diskutimi ndërmjet ambasadorit amerikan që është në Beograd Christopher Hill dhe ministrit punëve të jashtme Ivica Dačić, cilët ditën e sotme kanë pasur një takim dhe ka qenë ditën e djeshme edhe një qëndrim i ambasadorit Hill lidhje me eskalimin e mundshëm të një situate që thotë se mund të jetë hera e parë që të nisë lufta për shkak të targave. Po, pa tjetër, Hill ka folur mbrëm gjatë një pritje shumë vonë në dark, gjatë një pritje në ambasadë dhe ka kërkuar që të shtyhet nga Kosova kjo zbatimi, si që është bërë edhe nga shumë zyrtarë të tjerë, por gjithsesi temat e diskutimit me Dačić do të kenë qenë të shumëta, por sidomos situata në Kosovë. Hill dihet që është i angazhuar mjaft shumë në çështjen e dialogut e sidomos në kontaktet me qeverinë e Serbisë dhe me presidentin rreth gjitha atyre që qëndrimeve që vijnë nga Washingtoni, por edhe për ta qetësuar situatën është munduar shumë herë me deklaratat e tij, edhe kësaj radhe deklaratat ishin mjaft të qarta, të themi një sugjerim që të ruhet paqja dhe që të mos ndodh pikërisht ajo që për targat të vi deri te një eskalim i situatës. Natyrisht që ka pasur dyshime edhe më herët, jo vetëm nga Hill, por edhe nga ambasadorët e Quintit për mundësinë e eskalimit të situatës gjatë ditës së sotme. Këtu shohim që është raportuar në Serbi në vazhdimësi për forcat e njësive speciale të Kosovës në veri që japin gjurtime dhe është thënë që është shkëputur policia në veri, stacioni policor nga këto ngjarje, por do duhet shihet se si do të kalojë jo vetëm dita e sotme, por nëse do të ketë diçka rreth gjithë këtyre informacioneve dhe faktit që ka një gatishmëri ushtarake, se cilat janë arsyet, cilat janë të dhënat konkrete që e kanë bërë ose paktën të cilat i përmend presidenca e Serbisë në njoftimin e vet për shtyp. Idro, edhe një çështje krejt për fund. Biznesmenët, kompanitë amerikane që ishin në takim dje në ambasadën amerikane në Beograd, keni ndonjë informacion lidhje me to, kush janë sa e të rëndësishme? Po, ka pas mjaft shumë biznesmen, pra është organizuar nga ambasadori Hill dhe nga përfaqësues të ndryshëm të dhomave të tregtisë dhe të ekonomisë këtu në Serbi. Ka pas përfaqësues të kompanive shumë të mëdha, por nuk e di se cilat janë gjitha, por ka këtu një insistim që të lidhet ekonomia e Serbisë, ka një partneritet me Serbisë dhe Amerikës në aspektin ekonomik dhe po ashtu një ndihmë që është dhënë në vazhdimësi nga zyrat e agjencive për zhvillim amerikane. Ajo që pash është se ishte një pritje mjaft e madhe dhe mjaft mirë organizuar, duke i që në një atmosferë të promovimit të marrëdhënieve ekonomike, por kjo vjen natyrisht edhe me kërkesat politike që Hill pati pas darkës. Idro, faleminderit shumë për këtë inkuadrim të drejtë për drejtë në Infomagazin dhe gjithë këto informacione që solle për shikuesit tanë se përkesh zhvillimeve e në veçantia ato që kanë të bëjnë me sigurinë. Faleminderit shumë.